Celulari sekuestruar i Alma Kaçi, tabulatet e kontakteve telefonike të saj me persona të tjerë para dhe pas regjistrimit të videos, si dhe qelizat celulare që do tregojnë vendotin e saj në këtë periudhë kohore, janë prova që po analizohen me prioritet nga prokuroria për të bërë të mundur zbardhjen e skemës, se kush janë porositësit e video skandalit për ish-kreun e bashkisë së Kuksit Safet Gjici. Dëshmia e 40 vjeçares, e cila sipas fetuesve ka qenë shumë kontradiktore, e për më tepër që nuk ka pranuar deri në këtë fazë të tregojë personat që kanë porositur si dhe persona që kanë shpërndar video skandalin, duket se nuk po ndihmon në zbardhjen e çështjes, teksa ka pretenduar se ajo është një investiguese private që punon në të zezë me kohë të pjesshme. 40 vjeçaria nuk ka pranuar të tregojë se kush e ka porositur këtë herë, duke argumentuar se këtë gjë nuk e tregonte dot. Pikërisht për këtë arsye, prokuroria duket se është përqendruar tek analizimi i provave shkencore, më tepër se sa tek deklarimet. Burime nga grupi hetimor kanë bërë me dije se pavarësisht deklarimeve e akuzuara për korrupsion aktiv, grupi i hetimit është duke analizuar provat shkencore dhe më pas do të veprojë me thirrjen e personave të tjerë që rezultojnë se kanë patur kontakte me 40 vjeçaren, si dhe nëse kanë qenë në dieni për video skandalin para publikimit të tij, dhe madje e kanë shprehur atë publikisht. Deri në këtë fazë të hetimit, SPA ka nxjerrë dy urdhra arreste për ish-kryetarin e bashkisë Safet Gjici, i cili akuzohet për korrupsion pasiv, dhe 40 vjeçaren Alma Kaçi, kjo e fundit arrest shtëpie për korrupsion aktiv. Masa është dhënë nga gjykata e posaçme shkallës së parë, ndërsa shankimuar nga avokatët e dy të akuzuarve, me pretendimin se nuk kanë kryer asnjë vepër penale. Avokati i ish-kryebashkiakut këmëngur se në rastin konkret nuk kemi vepër penale, por morale, dhe për këtë Gjici e ka marrë dënimin duke dhënë dorëheqjen, ndërsa veti ish-kryebashkiaku ka përsëritur edhe në gjykatë se është viktimë një kurthi të orkestruar nga kundërshtarët e tij politik.